Një 50 vjeçar u gjendi pa jetë mëngjesin e kësaj të mërkure në aksin rrugor që lidh Fierin me Lushnjën. Viktima është Gëzim Gjyrdyku. Trupi 50 vjeçarit u konstatua rreth orës 8:20 në afërsi të fshatit Vajkan, në një kanal në anë të rrugës nga kalimtar të rastit. Gjyrdyku ka qenë duke lëvizur me biciklet, ndërsa dyshohet se mund të jetë përplasur nga një automjet i cili më pas është larguar me shpejtësi nga vendngjarja. Kjo pasi në trupin e 50 vjeçarit u konstatuan plag të shumta të cilat i kanë shkaktuar edhe vdekjen. Ndërkohë policia po punon për identifikimin e mjetit dhe drejtuesin që shkaktoi aksidentin dhe që më pas u largua nga vendi i ngjarjes.